Taktikat e zhdukjes dhe manipulimit të itinerareve, karakteristike të të ashtu quajturës flot fantazm, janë intensifikuar në ngushticën e Hormuzit pas blokadës detare amerikane ndaj lundrimit të lidhur me Iranin, thuhet në një artikull të The New York Times. Ditët e fundit, ekspertë e inteligjencës detare kanë identifikuar një rritje të manovrave për shmangjen e mbikëqyrjes, siç aktivizimi i transmetuesve dhe manipulimi i kodeve identifikuese në anijet që operojnë pranë ujërave iraniane. Irani po adapton metoda të frymëzuara nga teknologjia ruse e flotës fantazm për të anashkaluar blokadën amerikane në ngushticën e Hormuzit. Këto praktika përfshin fikjen e sistemeve të gjurmimit dhe falsifikimin e të dhënave identifikuese, duke u mundsuar anijeve të zhduken nga radarët dhe të rishfaqen me identitet të ndryshuar, duke sfiduar kështu mbikëqyrjen ndërkombëtare dhe kufizimet amerikane, sipas raportimit të gazetës amerikane. Sipas Amy Daniel, drejtoreshe e kompanisë Windward, e cituar nga The New York Times, kohët e fundit është vërejtur një ndryshim në sjelljen e anijeve iraniane. Ajo theksoi se më shumë anije kanë filluar të çaktivizojnë sistemet e tyre të gjurmimit ose të modifikojnë kodet identifikuese. Gjatë 24 orëve pas forcimit të blokadës, një sjellje që ishte e rrallë edhe pas sulmit që bëha Izrael në shkurt, kur eksportet iraniane nuk pësuan ndërprerje të konsiderueshme. Modelet e reja të shmangjes së sanksioneve në gjirin e Omanit riprodhojnë teknika që flota fantazm ruse zhvilloi pas pushtimit të Ukrainës në vitin 2022. Sipas The New York Times, anijet ruse kanë eksperimentuar me manipulimin e numrave identifikues, duke falsifikuar ndonjëherë vendin e origjinës ose destinacionin për të shmangur sanksionet ndërkombëtare. Përveç fikjes së pajisjeve të gjurmimit, disa anije të lidhura me Iranin mund të zhduken nga ekranet e monitorimit në një pikë dhe të rishfaqen në një tjetër, ndonjëherë me të dhëna të ndryshuara. Fal këtyre metodave, Rusia ka arritur të ruajë eksportet kyçe të energjisë dhe sigurojë të ardhurat deri në $100 miliardë në vit, sipas të njëjtit burim. Windward ka identifikuar se operatorët po testojnë kufit efektiv të mbikëqyrjes ndërkombëtare në kohë reale. Pavarësisht kufizimeve të shtuara, analiza e cituar nga The New York Times tregon një lëvizje të vazhdueshme të anijeve me sanksione ose me flamuj të rrem, duke sinjalizuar një përshtatje të vazhdueshme të këtyre teknikave. Megjithse këto taktika përbëjnë një sfidë serioze në kontekste të tjera, ekspertët e cituar nga The New York Times paralajmërojnë se efektiviteti i tyre është më i kufizuar në ngushticën e Hormuzit. Eric Bethel nga kompania e teknologjisë detare Mare Liberum thekson se mjedisi informativ në këtë zonë është i kontestuar dhe jashtëzakonisht kompleks, duke bërë të vështirë identifikimin e përgjegjësve për çdo itinerar. Sistemi ndërkombëtar i transportit detar është shumë kompleks. Një anije mund të zotërohet nga një shtet, të merret me qira nga një tjetër dhe të lundrojë nën flamurin e një vendi të tretë, çka e vështirëson përcaktimin e përgjegjësisë përfundimtare për çdo udhtim. Prania e marinës amerikane, me më shumë se 12 anije luftarake të dislokuara në rajon, rrit rrezikun për ata që përdorin këto strategji. Sipas raportimit, pavarësisht përpjekjeve për të zhdukur, është e vështirë të kalosh në ujëra të hapura përmes një korridori kaq të ngushtë pa u zbuluar për shkak të mbikëqyrjes së vazhdueshme me mjete vizuale, radar dhe komunikime elektronike. Gjatë periudhës së vëzhguar, Komanda Qendrore e SBA-s raportoi se 6 anije tregtare ju bindën urdhrave të forcave amerikane dhe u kthyen në portet iraniane, duke dëshmuar efektivitetin e kufizimeve të vendosura. Në fund, raporti thekson se aftësia për të anashkaluar bllokadat nuk varet vetëm nga prania ushtarake, por kryesisht nga cilësia dhe shpejtësia e informacionit që disponojnë si forcat amerikane, ashtu edhe agjencitë e inteligjencës detare në rajon.